Policia e Tiranës arrestoi mbrëm dhe dy bashkëpunëtorë të tjerë të marrjes peng të tregtarit Shpëtim Baliaj. Qemal Doda dhe Ymer Mollkuci janë dy personat e tjerë që u prangosën vetëm pak orë pas arrestimit të tre pengëmarrësve të parë, Elvis Gaçi, Samir Gerbi dhe Afrim Barahimi, të cilët sot morën masën sigurisë nga gjykata e Tiranës, burg pa afat. Sipas policisë së Tiranës, dy prangosurit e fundit janë zbuluar nga marrët në pyetje tre ndaluarve të parë. Doda dhe Mollkuci ishin të njohur të Vikimës Baliaj dhe kanë ndikuar në marrjen peng të tij. Me ndalimin e dy pjesëmarrësve të fundit në këtë tentativë pengëmarrje, zyrtarët e policisë së Tiranës pohojnë se po punohet tashmë për zbardhjen e plotë jo vetëm të kësaj ngjarje, por edhe të gjithë aktivitetit të pesë pengëmarrësve. Tregtari Shpëtim Baliaj, menaxheri i një firme të njohur vendose, u mor peng dy net më parë për ambar Flamengos nga pesë ndaluarit e mësipërm pasi i kishin kërkuar si shpërblim $200,000. Por fal ndërhyrjes së shpejtë të policisë së Tiranës u bë i mundur ndalimi në flagranci pengëmarrësve me viktimën e tyre, i cili më pas u lirua nga uniformat blu.